Xhibrili nalet edhe i thot Muhamedit, vazhdo ti o Muhamed, se qatje ku të ka ngrit, ku ta ka lejue, ku ta ka mundësu Allahu me shkel koma jote, nuk ka shkel, as nuk ka me shkel kurrë mo, kom e një krijese. Qaj prisi jonë, qaj pejgamberi jonë, qaj Muhamedi jonë, të cilit, ndoshta dikush prej neve, ndoshta dikush prej ymetit tonë, ndoshta dikush prej vllaznive, motrave tona, ndoshta dikush prej fëmijëve tonë, as emnin mirë nuk është në gjendje me ja shqiptue, edhe me ja thonë. Se lere mo, me e ditë pak a shumë pika shkurta për historikun e tij. O vllazni, hajde ta mësojmë veten, t'i mësojmë fëmijën tonë, t'i mësojmë njerëzit tonë, t'i mësojmë familjet e tona, kush jemi na? Çfarë përparësie na ka dhënë Allahu neve? Çfarë ngritje na ka bo Zoti xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu dhe për hatër kujna na i ka bo këtë ngritje? Për hatër të Muhamedit alejhi salatu vesselam. Nuk i ka hije muslimanit, nuk i ka hije besimtarit dhe besimtares, nuk i ka hije familjarit besimtarit, nuk i ka hije fëmijës së besimtarit dhe të besimtares, mos me ditë me i thonë dy fjalë, mos me u, mos me u çu në kom, mos me i livrit zemra dhe krejt trupi me ju rrëqeth, kur të përmenet emni i Muhamedit alejhi salatu vesselam. Nga privilegji, nga përparësia, nga ngritja që e kem na për hatër që jem ymet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na ngrit, Allahu na i mundsoft, Allahu na ndihmoft e na pastroft me e ditë këtë vlerë kaq të madhe që e kemi, me e mësu këtë vlerë kaq të madhe që e kemi, me i bo dhe me i çu selavat, e me i bo shumë ikram Muhammedit alejhi salatu ve selam, me falenderu ditën edhe natën Allahun xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, Se vallahi bilahi tallahi, kurgjo ma të mirë, kurgjo nuk jemi konë ma të ngritur se popujt e tjerë, vetëm pse ka dashtë Allahu xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, na ka bo prej ymetit Muhammedit alejhi salatu ve selam. Veç për qët madhështi, veç për qët ngritje, veç për qët fakt, veç për qët dëshmi, 24 orë në 7 ditë të javës, me madhru e me i nejt në sexhde, Zotit xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, Nuk kena me mujtë me ja dhonë hakun Allahut tebareke ve teala. Allahu na faltë e na ngrit e na mëshiroft. Sadakallahu.